Që vrave, e vrave kot, o kurr. O i pa bes. Edhe del mua më thu, na bërto dhe thua kam bërë tre vrasje. Ça tre vrasje kurva të bërë ti? Berti po do të shikojmë ato plumat e tu. E nise hasmërinë me e, me njeriun më të gabuar të jetës. Vetëm këtë s'të kishe fa, të falesh. S'të falesh se ishte drejt për drejt zoti me mu. Ti jo. Të kthehet. A ti një ajo se s'ke pyti, po do ish do rish ane. Edhe atë shpinë, që je marrë në Dubai. E, sa di unë, sa di. Shikon këtë ti. Ti sa koke kari ti nuk e tro. Unë jam aq i zgjuar, jam aq i zgjuar që kam çdo gjë. Çdo gjë. Dhe jam mafioz origjinal, nuk jam me si kurvë si puna jote që del nëpër televizor edhe do të mburresh kot edhe shpik muhabete si sikur je kapo di kapi. Ti je kokë e karit. Kapot nuk dalin e të bëjnë bla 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 si puna jote si kurva. Të shan motrën e fisin e katrafisin të degjeneruan komplet edhe dile prap si piçkë si preza që je. Diamantit i vinte keq, thoshe e kam vllai. E mbroja gjithmonë. Këtë kapëm këtë, e gjytëm këtit, bëmë këtë, bëmë atë. O piçke, po ta dim lokacionin se të dim se kush të bleu Audin e të dim të tëra të dim. Se kujton ti se si dim ku ku rriti e pyet qir muti. O kurve, po unë të di, të thash dhe njëherë, vetëm për ata fëmijë, ata dy fëmijë që ke aty, Vetëm për ata s'ta dogja. Ta kisha marrë jetën me sekonda. Se më tha ai fratello amato atje në Fier, jo tha vlla, se janë fëmijët. Unë nuk vras gra e fëmijë. Po ty ta shi rob unë në pidh. Ty t'i numëroj këto 15 siç i ka kjo. Kjo që maj këtu poshtë kokës. 15 mu në kokë ta qi motrën. Edhe me të drejtë, jo se të bin hak. Ti më ke rënë hak mua. Histori origjinale, ti më ke rënë hak mua. Ti, me logjikë, pa intrigë. Llaj, llaj, la, la, për kishën e Shën Anajt. Edhe për atë zot lart ti më hyre në hak mu. Se unë të mbaja si shok, si vlla. T'urova kur lindi nusja jote për go, goca ça beri atëhere. Shikoja punën time, ti më be provokime mu si ironik, jo kosovart shu, jo kosovart ashu. Ç'më unë të shaj kosovart? Pse duhet t'i shaj? Kur unë kam dhënë motrën te kosovart. Tani, ti, më detyrove që unë të dal nga vetja të bëj ato. Që s'ma kari për ty e për, për, për më të bukurin. Kështu që unë prapë them do të qi rob pithën. Aq fiksim kam, o pidh motre. O pidh motre, më del në ende, pa, pa marrë ty jetë, s'du unë jetë ma. Unë e kam sakur, dhe atyre dy rob qirave që janë atje në burg. Dhe do të qi. Që du një jetën, o pidh robsha. Pse se më keni hyrë në hak, o pidh robsha, o, o, do të masakroj këtë kapere. Këtë u kap do të ma masakroj, se atje më ka vajtur shpirti. Jetën unë nuk e du ma. Në shi motën tani bëhet e burg, jo dy përjetshëm, po 100 përjetshëm. Vetëm t'ua çpoj kokën juar, o kurva. Edhe do t'ua bej mbrapa krave siç ma bet. Si burrat, po u them, do t'ua çpoj kokën mbrapa krave. Se e meritoni. Po i shi motrën, po bej lek të papar, po bej, vetëm të bej lek, si e si t'u kap juve, t'u qi rob, t'ua çpoj kokën. Plerat e mundit. Qa kujtoni ju? Se po rri unë që? Do të shi, qa keni e qa s'keni? Jeni në hasmëri origjinale me mua, e, nuk ka zot që t'u shpëtoj. E nuk ka pidh motre ta mbyllim muhabetin. Në historinë e njerëzimit, nuk ka pidh motre, gjykatës, prokuror, apo gangster. Jeni të vdekur. Dhe unë jam aq i aftë sa t'ua shqij robt, t'ua shpoj kokën. Morët vesh. Edhe hajde mani kati mandi në Meksika pastaj. Piçka dhe mudit. Më keni marrë për dobësi edhe më keni hyrë në hak. Unë jam aq kardar që do ta çoj deri në fund. Këto që kam thënë. Dhe nuk i them për famë se ja shi motrën famës e pidhit motrës. Fama ime ishte më e madhja në historinë e njerëzimit, ju ma ulët. Ma ulët në inati se kishit xhelozi se jeni malok të trash, jeni pa bes. Ju flisni për bes, dhe ju bes nuk keni. E keni vrarë vllanë e vet, vllanë e vet keni vrarë për një gardh e për një intrigë, për një gjë. Pu, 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 ku bëni ju shok e mike? Ku ka njerëz më të pabesë se ju? Pse gjumi mua me ju, e, o shoku, nuk më zë më, pa ua pi gjakun. Piçka dhe mundit. De África y el lugar habitado más cercano, escuchen, es Si, sikur je kapot i kapi. Ti je kokë e karit. Kapot nuk dalin. E të bën bla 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 si puna jote si kurva. Të shan motrën e fisin e katrafisin të degjeneruan komplet. Edhe dile prap si piçk si preza që je. Diamantit i vinte keq, thoshe e kam vllai. E mbroja gjithmonë. Këtë edhe atë piçkën e Kukësit. Këta dy i mbroja gjithmonë. Se thosha më kanë hedhur lek, ti rres. Kapën këte, gjytën këtit, bën këte, bën atë. Po piçke, po ta dim lokacionin se të dim se kush të bleu Audin e të dim të tëra të dim. Se kujton ti se si dim ku ku rriti e pyet qir muti. O kurve, po unë të di, të thash dhe njëherë, vetëm për ata fëmijë, ata dy fëmijë që ke aty, vetëm për ata s'ta do gja. Ta kisha marrë jetën me sekonda. Se më tha ai fratello ama tha ti je në Fier, jo tha vlla, se janë fëmijët. Unë nuk vras gra e fëmijë. Po ty ta shi rob unë në pidh. Ty t'i numëroj këto 15 si që i ka kjo. Kjo që maj këtu poshtë kokës. 15 mu në kokë ta shi motrën. Edhe me të drejtë, jo se të bin hak. Ti më ke rënë hak mua. Histori origjinale, ti më ke rënë hak mua. Ti, me logjik, pa intrig, llaj llaj la la, për kishën e Shën Anajt, dhe për atë zot lart ti më hyre në hak mu, se unë të mbaja si shok, si vlla, t'urova kur lindi nusja jote për goca ça bëri atëhere, shikoja punën time, ti më be provokime mu si ironik, jo kosovart shu, jo kosovart ashu. Ç'më unë të shaj kosovart? Pse duhet i shaj? Kur unë kam dhënë motrën te kosovart. Tani, ti më detyrove që unë të dalë nga vetja të bëj ato. Që s'ma kari për ty e për më të bukurin. Kështu që unë prapë them do të qiro pithën. Aq fiksim kam, o pidh motre. O pidh motre, më del në ende, pa të marrë ty jetë, s'du unë jetë ma. Unë e kam sakur, dhe atyre dy rob qirave që janë atje në burg. Dhe do të qi Si dur jetën, o pidh ropsha. Pse se më keni hyrë në hak, o pidh ropsha, o, do të masakroj këtë kapare. Këtë kap do të masakroj, atje më ka vajtur shpirti. Jetën unë nuk e du ma. Në shi motën tani bëhet e burg, jo dy përjetshëm, po 100 përjetshëm. Vetëm t'ua shpoj kokën juaj, o kurva. Edhe do t'ua bëj brapa krave siç ma bet. Si burrat, po u them, do t'ua shpoj kokën brapa krave. Se e meritoni. Po i shi motër, po bej lek të paparë, po bej, vetëm të bej lek, si e si tu, tu kap juve, tu qi rob, tu a çpoj kokën. Plera dhe mundit. Qa kujtoni juve? Se po rri unë qo? Hmm. Do të qi, qa keni e qa s'keni? Jeni në hasmëri origjinale me mua, e, nuk ka zot që të shpëtoj. E nuk ka pith motre ta mbylli muhabetin. Në historinë e njerëzimit, nuk ka pith motre, gjykatës, prokuror, apo gangster. Jeni të vdekur. Dhe unë jam aq i aftë sa t'ua qi rob, t'ua çpoj kokën. Morët vesh. E hajde mani kati mandi në Meksika pastaj. Piçka dhe mundit. Më keni marrë për dobësi edhe më keni, më keni hyrë në hak. Unë jam aq kardar që do ta çoj deri në fund. Këto që kam thënë. Dhe nuk i them për famë si ja shi motrën famës e pidhit motrës. Fama ime ishte më e madhja në historinë e njerëzimit, ju ma ulët. Ma ulët në inati se kishit xhelozi se jeni malok të trash, jeni pa bes. Ju flisni për bes, për ju bes nuk keni. E keni vrarë vllanë e vet, vllanë e vet keni vrarë për një garte, për një intrigë, për një gjë. Pu, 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 ku bëni ju shokë e mike? Ku ka njerëz më të pabesë se ju? Pse gjumi më me ju, e, o shoku, nuk më zë më pa, pa ua pi gjakun. Piçka dhe mundit. De África y el lugar habitado más cercano, escuchen, es Alex, ty të da fus në e plum në kem që për respekt, se se tip kurve e edhe ti. Jo të vras, bytë qirë se. Si e për të vrarë, jo. Fus në e plum të rrish në karroc, pederast mundi. Kumargji kur, legen. Rrinë në Dubai si kurvat. Neve një shpia dy e... A, është një dy vjetë ma shfrim, ti, s'ke byrti, jo, mbjetosh të rjetën. Oh, oh, sa di që kosë. Po, baj, po, e marrë thesin i Meksik. Edhe atë mani kokën e kalit. Po pa bërë zullumin ju, si jo, një. Folti e qa të thoshe tja? Na plasi karin e mërsulmet. Është rritur në 16 bilanci.